Nita, mirë se erdha. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që sot po na nderon me prezencën tuaj në studio. Kemi me bisedu shumë për manifestën 14, e cila do të mbahet në Kosovë, ka me nisë në një datë caktume të mesit të korikut, nëse nuk e kam. 22 korik. 22 korik, po. Po, procesi për me pru manifestën në Prishtinë ka fillu qysh ma herët. Në vitin 2018, Komuna e Prishtinës, që është bashkë një koqire e manifestës, e ka shkrujt aplikimin, ose ka apliku që me ftu, e ka ftu manifestën për me umbajt në Prishtinë. Atë vit ka qenë në konkurencë me qytetin e Kijevit edhe qytetin e Vjenës, kurse bordi manifestës e ka përgjedh Prishtinën për organizimin e edicionit 14 të manifestës. Është një edicion që fillon me 22 korek deri me 30 tetor, gjithsej 100 ditë program. 100 ditë program do t'jenë goxha gjatë. Tash nëse po e po kthehemi pak në histori dhe po flasim për periudhën qysh është përzgjedh Kosova edhe qysh është përzgjedh Prishtina për me qenë manifesta me u mbajt këto edhe nuk është zgjedh Vjena. Hajde po e lëm Kievin, po qysh nuk është zgjedh Vjena, cilat kanë qenë arsye ndoshta të vinë Kosovë sepse në Kosovë ka shumë tri që ndoshta shumë shpesh edhe nuk i jepet mundësia edhe pse manifesta e ka një lloj tjetër qëllimi kështu tamam. Po manifesta ka fillu në fillim të viteve 90-a, edicioni parë është mbajt në Rotterdam, kurse procesi, si që thash, është një proces ku komunat e ndryshme, qytetet e ndryshme aplikojnë, eftojnë manifestën që të mbajt në qytetet e tyre, edhe është një proces i bordit që përzgjedh qytetet e ndryshme, si vjetë është në Prishtinë, pas dy viteve ka me mbajt në Barcelonë, në Spanjë, kurse në vitin 2026 mbahet në Gjermani. Prishtina është një pik, ose Kosova është një pik interesante prej ku mund të shihet Evropa, në fakt, përshkak se kjo është bienalja e vetme evropiane nomade, është njona prej bienaleve kryesore botnore, si që janë bienalja e Venedikut apo Dokumenta, po karakteri që ndryshon manifestën është karakteri nomad që për çdo dy vite udhëton me një qytet të ndryshëm evropian. Besoj që Prishtina e ka një skenë shumë të larmishme dhe shumë dinamike të artit, është një vend me shumë të ri edhe kjo ka qenë shumë interesant me u hullumtu po ashtu prej manifestës. Më në kujtohet kur ka dal lajmi që kam ardhë në Kosovë, ka qenë një lajmë shumë i mirë, përshkak se na që punojmë kulturë, po në njohim manifestën edhe rëndësinë që ka me umbajt këtë vit këtu, është një mundësi e mirë edhe për skenën e artit, po edhe për qytetin e Prishtinës, përshkak se po presim shumë mysafirë që kanë me ardhë. 100 dit, për 100 dit, qka do të jetë? Pak të një rezumit shkurt. Nashta, para se të regoj pak për programin, me të regu qysh ka orë deri të krimi programit, përshkak karakterit nomad të bienales evropiane, është një proces shumë i gjatë i ulumtimit që ndodhë në ato qytete ku mbahet, me qëllim që të dëgjohen nevojat e ati qytete dhe që është mundet programi manifestës me marë formën e një programi që ka një impact edhe diskafit që mbetit mandej për qytetin e Prishtinës. Unë jam pjesë e ekipës lokale, kur kemi fillu punën në vitin 2020, kemi qenë 6 koordinator lokal, tash jemi 50 persona, një ekip fantastike me nëj lokale që po ashtu punoj me kolekton ndërkomtar për organizimin e bienales. Ka qenë një proces shumë i gjatë i hullumtimit që është drejtu prej Departamentit Edukimit të manifestës, që ka marë formën për shembull të anketës publike, apo ka marë formën e konsultimeve me qytetar, apo hartëzimin e kujtesis kolektive të bibliotekës Ivzi Sulejmani, që është një ndërtesë e cila ju ka caktu manifestës nga Komuna e Prishtinës për një përdorim 5 vjeqar, e që është një institucion interdisciplinar që është u kriju edhe që synon të mbetit pasi manifesta të shkon, që të mbetit qytetit të Prishtinës. Si pjesë e këti procesit të hullumtimit ka shenë po ashtu edhe një vizion urban që është kry prej studios Carlo Ratti,
një studio e njoftune, arkitekturës dhe MIT, që është mundu me hartëzu, pak a shumë ose me informu, po ashtu ku ka me umbajt, në çfarë lokacione ka me umbajt manifestat, them që kur Komuna Prishtinës ka ftu manifestën në vitin 2018, si pjesë e aplikimit ka qenë po ashtu të hulumtohet hapsina publike, edhe si ajo mundet me u rikthy për qytetarin e Prishtinës. Tash pas gjithë këti procesi, është përgjith kuratoria Catherine Nichols, e cila e ka informu programin nga ky procesi hulumtimit, edhe ka ardhë me një koncept biennales që është një koncept për rreth storytelling, apo tregimit të storjeve, që ka marrë formën tash në një program me përmbi 100 artist. E kemi shpallë pjesën e partë të emnave të artistave, kurse javën tjetër e shpallim edhe pjesën tjetër, jo 100 artist në gjithsej 25 lokacionet të ndryshme. Mund t'i përmeni për shumë, disa prej lokacioneve ka me qenë në hoteli Grand, ka me qenë lokacioni kryesor i Biennales, me 7 kate të ndryshme, që kanë me trajtu 7 tema të ndryshme. Pastaj galeria kombëtare ose biblioteka, një pjesë tjetër është u kriju komplet një rrugëri për këmësor që është në shinat e trenit që lidhen fabrikën e tullave me rilindjen, kështu që një qëllim me lidh dy anë të ndryshme të qytetit. Një pik tjetër që është tuke u revitalizu me disa intervenime urbane, është tulltorja e qytetit, e cila po ashtu ju ka caktu nga komuna dhe ju ka kërku manifestës që të hulumtoj se si mundet me u revitalizu ajo pjesë e qytetit. Them që programi është falas për gjithë, edhe është i qasëshëm përshkak se ka me përfshi komplet qytetin e Prishtinës. Jemi të pritë shumë mysafir që kanë me ardhë, shumë grupet studentve, po ashtu që po shprehin interesim prej Evropës me përcjell programin. Një farë bashkimi i plot personave, njerëzve, jo vetëm të Kosovës, po edhe të vendeve tjera, trajonit edhe të Evropës, kudo, se kemi fatin që është të mbajt manifesta në Kosovë, kështu lirish mund të temë kemi fatin me siel super artista dhe për vendeve tjera. Kush janë artistat? Gjithonë që ashtu menoj, në atë list të 100 artistave gjysa prej tyne janë nga Kosova dhe nga rajoni, mund t'i përmendi disa emna, për shumë janë emna të njoftun edhe për publikun e Kosovës, emna si Flaka Haliti, apo Alban Muja, Petre Talila, Sislej Gjafa, po ashtu ka qenë edhe një proces për mes një thirje të hapun në tetorin e vitit të kaluar, ku artist, po edhe të tjerë, kanë mujtë me apliku me një ide, edhe prej kësaj thirje janë përgjithë po ashtu 15 projekte që janë integru në programin kryesor të Biennales. Prej artistave të huj, përshamu me përmen Ugo Rondinjone, që është një artist mjafti njoftun, i cili ka me pas një intervenim në sheshin Adem Jashari. Perfekt, një program fantastik i manifestës që njësë me 22 korek edhe përfundon pas një muaj, do të ketë një muaj, po e quj po them program, do të akuan... 100 dit, 3 muaj. 100 dit do të jenë. Do të akuan artist të ndryshëm edhe sigurisht që do të shkëmbejnë edhe eksperiencat e tyre, përvojat e tyre, inovacionet edhe gjithë shka tjetër. Jo, jeni bo, thema herët që kemi njësë në 2018, kemi qenë 6 koordinator pas 2 vjet dhe jeni bo 60 koordinator, ose 60 pjestar të organizimit manifestës, po keni shpall edhe hapje që mund të ketë edhe vullnetar. është rritë atë shumë manifesta në Kosovë, sa që po mduket që jeni bo një top grup që mundeni me udhëheqë edhe në vende tjera me qenë. Po, ashtu që tash kemi qenë 6 në fillim, tash jemi dikun 50 prej ekipës lokale, po javën e kalume kemi hapë edhe thirjen për vullnetara, po staf në bështetës, përshkak se kanë me qenë staf i cili ka me u pagu prej manifestës, që besoj që kanë me pas një eksperiencë shumë të mirë,
për për një punë, për një qendit në një ndërveprim, po ashtu me programin e manifestës, i kemi hapë edhe disa thirrje tjera, them do shta që website-in e manifestës, manifesta14.org, gjitha këto thirrje ose gjithë informatat janë edhe në gjuhën shqipe, kështu që them do shta javën e kaluar kemi hapë edhe thirrje tjera, për shembull thirrje për student të arkitekturës apo të dizajnit, e kemi një punëtori që jemi të mbajt në mes të këtij muji që po organizojmë së bashku me programin e Heritage Lab të organizatës CHVB. Është një kamp restaurimi ku pjesëmarrësit kanë me i përdor materialet e mobiljeve të vjetra të Hifzi Sulejmanit që ti marrojnë të reja, edhe ato kanë me mbet në këtë institucion. Po. A ka ndaj temë caktuar me këtë vetë tek manifesta apo jo? Nuk. Janë dy tema të caktuara që është tregimi historieve, thonë mënyra të ndryshme se si të rrëfehen historiet, po ashtu edhe hapësina publike. Hapësina publike. Si mund të rikthehet apo si mund të rimerret hapësina publike për qytetarët e Prishtinës përmes intervenimeve të ndryshme urbane dhe artistike. Kështu që paka shumë ajo është tema, po mandej ka shumë nën tema. Në hotelin Grand janë 7 tema të ndryshme në 7 katet e Grandit, tema për dashninë për shembull apo për tranzicionin apo për kapitalin, po për shembull te galeria kombëtare është komplet një program që është i fokusuar në artin performativ, ku ka me pas artista pjesëmarrësi Hevit ose Dardan Zhegrova ose Selma Selmans, që janë pjesë e ati programi të caktum. Unë e veç po ju uroj fat, Nita, të presim prap, para se me fillu, të presim prap në studio, ose kur të mbaron, masi që ta keni edhe tjeni shumë më të lirë dhe ju vetë se koordinator të projektet, uroj shumë që gjithë shkam ju hecë mbarë, me shku projekte ashtu që keni planifiku, edhe besoj që kemi me qenë edhe në atë prezent. Gjatë këtyre 100 ditëve kemi mjë për cilë, vazhdimisht. Po shpresoj, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Nita.